Edicion informativ për shpëtimin e 4 fëmijëve dhe një gruaje nga kampi i ferit Al-Hol në Siri. Teksa në këtë momente do të kemi në një komunikim të drejtë për drejtë zotin Afrim Berisha, babain e Alvin Berisha, se cili është shpëtuar pra nga gazetar, nga media dhe nga çdo gjë tjetër para pak kohësh nga kampi. Zoti Berisha, përshëndetje. Faleminderit për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Fillimisht ju ishit në dieni të këtij operacioni i cili kishte 45 ditë pra që po zgjaste për shpëtimin e këtyre personave? Po, po, kam disa ditë që kam dienin që po merret gjysa anës kuqe siriane e kryqi kuq italian me presidentin e kryqi kuq italian Francesco Rocca. Më pas vazhdimisht do të ditë lidhje me ta sot njët me lajmërojmë një të zdoj disa foto pola me te po shpejt të krejen gjithë smit po. E grabë që takë. Sa i vështirë ishte operacioni për nxjerrjen e tyre, zoti Berisha, dhe mbi të gjitha në momentin e parë që kanë mbërritur përfaqësues pra të gjysmë më hënës apo edhe të tjerë individë do t'i nxjerrin nga atje? Ka patur ndonjë rezistencë nga ana e Floresha Rashës? Jo, no, këto unë vetëm me gjysën në anën e kuqe siriane kanë marrë pjesë. Ata që mërë në pjesë për ndihën, ata kanë marrë pjesë dhe për këto tapmi. Po, të një marrë shakuele me presidentin në kryqit kuq italian, ma konfirmoj që i kemi pregatit gjithë fëmijët edhe gratë shqiptare. Dhe në shkrujti lajmëri gjithë familjarë që i kanë fëmijët e familjen që i kanë që i jërën qiri, da i mërë nga i të shmu. Nuk e kam unë s'kam numër, i kam numër vetëm atyne që një dumani, da e vetë, që atyne një dumani, po shpetë të fejen, ta një është hapë lapi për 4 fëmijë dhe një gruqër të të gotë. Po pra, Zoti Berisha, bëhet fjalë për një familje thuaj, se është mamaja bashkë me fëmijët e saj, ndërsa është edhe një djalë tjetër i familjes Dumani. Ka shumë fëmijë të tjerë që ndodhen atje, sa janë në dienin tuaj, si numër? Po, dienin time, une sa dhijem 73 familje, femna, nana. Po? Dhe që duan të vinë në Shqipëri, apo jo? Po, do vinë mërë. Do vinë sa ma shpetë, këtë javë do vinë gjithë. Dhe presidenti i gjyqës tanës siriane ma konfirmoj që kampi Al-Holit do shkrihet e këtë ka bënë anëvanudhen gjithë shtetëve që ti panojnë. Ndërko... Nuk ka asë një problem se në këtë emision ka një edhe shtetë siriane. Do t'i largojnë gjithë qajën në t'i gjithë kampi Al-Holit, do t'i bëjnë gjithë në përdenet të depo. Ndërkohë, shkurtimisht edhe një pyetje të fundit, zoti Berisha, cili ka qenë roli i institucioneve shqiptare në finalizimin me sukses të këtij operacioni? Po, normal që me shtetin shqiptar ka panu ato një marë fëmijë dhe gratë, ma tje edhe një duftetarë që jënë në bukë, duftetarë që ata që kanë jënë gjallë, nuk e që ka jënë gjallë dhe ka pushërë, po edhe ata duftetarë që jënë në bukë të tirit, do këthejen gjdo kush në bëndët dhejën. E kuptoj. Shkurtimisht, ndoshta e fundit fare, zoti Berisha, sepse jemi edhe ne në limitet të kohës, kemi informacione në lidhje me numrin e fëmijëve ose shtetasve shqiptarë të cilët fatkeqësisht kanë humbur jetën brenda kampit Al-Hol? Jo, te kampi Al-Hol është hapë masi i falimentoj, për petë
kampi Alol, po në kampin Alol nuk ka, nuk kanë pas viktima. Kanë pas viktima jashtë, po nuk e, ato nuk e dihe sa, kur është të gosë alë dini, të sa kanë dek atje nuk e, nuk e di, po e di që vetë 24 gra, fmi, e bura të isit, e të vizetar të isit, jënë vrajnë, për 24 gosë të gosë alë dini. Zoti Berisha, faleminderit shumë për ndërhyrjen. Ska gjë.